Njëri pas tjetrit në SPAK janë paraqitur dy deputet, një i Partisë Socialiste dhe një i Partisë Demokratike. Pak para orës 10 në prokurorinë e posaçme u paraqiti zgjedhuri i Partisë Demokratike Isuf Çela, e vetëm 5 minuta më pas tim mbriti dhe socialisti Jurgis Qyrbja. Demokrati qëndroi për rreth 1 orë 20 minuta duke dhënë dëshminë, por pa dhënë shumë detaje mbi shkakun e thirrjes. Ndërkaq përfaqësuesi i mazhorancës qëndroi për rreth 5 orë, por në dalje të SPAK mohoi të jetë thirrur si i pandehur. Kaluan 5 orë? Të lutem, mund të jeni. Sa shpejt ecët muhabeti këtu? No comment. No comment, nuk kam komente, nuk kam komente, nuk kam komente. Qyrbja është akuzuar disa herë nga opozita, ndërsa i fundit ka qenë Edi Paloka, i cili e ka denoncuar në SPAK për firmosjen brenda të njëjtës ditë të dy praktikave për të njëjtën pronë, por në dy emra të ndryshëm, duke realizuar kështu mbi vendosje. Në atë kohë, Paloka pretendoi se dhe javët e fundit të fushatës, Qyrbja ka qenë i pranishëm në kadastrën e Durrësit, duke shpërndar certifikata dhe legalizime, siç tha ai, njësoj sikur të ishte ende drejtor hipoteke. No comment, nuk kam komente, nuk kam komente.